Shëndetë shikues të nderuar, jemi drejt për drejt në studion e televizionit të Prizrenit, ku do të flasim për aktualitetin politik në vend dhe zhvillimet në zgjedhjet që janë duke u zhvilluar brenda lëvizjes vetëvendosje. Që të bisedojmë këtë temë, mua sonte është shefi i grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje, zotëri Gleu Kolufqe, mirësardh. Mirë mbrëma, ju përshëndes dhe shfrytëzoj rastin të përshëndes gjithë teleshikuesit tuaj. Si po ndihemi në Prizren, ju që vini këtu nga qytetet tjera, duke ditur faktin se ky qytet u dhiqet nga një kryetar i dënuar? Me thënë të drejtën, pavarësisht kësaj, ndihem shumë mirë në Prizren dhe është njëri prej qyteteve të mia më të pëlqyera në Kosovë dhe në mbarë trurit shqiptare. S'po them thjesht edhe për peshën që e ka pasë gjithmonë historike Prizreni, por edhe për një, le themi, atmosferë që ta kryon, ku ndihesh, le themi, i qetë, i relaksuar. Më bëjmë përshtypje njerëzit e Prizrenit shumë, bujaria e tyre, mikpritja, dhe gjithmonë ndihem mirë në këtë qytet. Nëse është gjendja në Prishtinë, cilat janë zhvillimet atje në kryeqendër? Po, Prishtina e ka dinamikën e sajtë më të ndryshme dhe për faktin që kemi të bëjmë me kryeqytetin ku janë të përqëndruar atë gjitha institucionet politike, jeta politike është e fokusuar në Prishtinë. Për ndryshe Prishtinën tash për nga ana kryetarit të udhëheq lëvizja vetëvendosje, jemi munduar të bëjmë gjitha ato që ndryshime për cilat janë dhënë edhe premtimet nga kryetari Shpend Hameti. Ai ka pasë një qasje, mendoj, e cila ju ka përqyër qytetarit e të Prishtinës, me qenë se ka krijuar një kontakt edhe raport drejt për drejt me qytetarin e Prishtinës. Ua ka dhënë 12 premtime në formë të fletushkave të cilë qytetarit e Prishtinës i mbajnë në gjepat e tyre, dhe do të thrasin në përgjithësi pas 4 viteve për të shqyrtuar nëse Shpend Hameti ka plëcuar ato premtimet e ti. Drejta shpuna ka shkuar në barë, ato premtimet kryesore të cilat i ka thënë janë duke u realizuar, disa janë kryer, disa mbeten në këtë gjysmën e dytë mandatit që të realizohen, dhe unë mendoj që në nivel të drejtorive dhe në nivel të kryetarit, kemi ndoshta komunën, po guxoj të them, ndoshta të vetmen në Kosovë, e cila është me zero korrupsion në nivel të drejtorve dhe të kryetarit, në atë nivel që udhëheqet për lëvizjes vetëvendosje. A po krijohet Prishtina një shembull i lëvizjes vetëvendosje në zgjedhjet e ardhshme lokale, të cilat janë paraprakisht për vitin e ardhshëm, dhe a jeni të kënaqur si vetëvendosje me arritjet, duke ditur se Prishtinën Shpend Hameti ja ka marrë një gjendje jashtëzakonisht jo të mirë? Shikoni, vetë karakteri i pushtetit politik imponon dy faza të ushtrimit të atij pushteti prej vetë natyrës vetë. Këto faza janë e para që ta ndalësh të keqen, e cila ka ndodhë më herët, nuk të lypë shumë kohë. E keqja ndalët më shpejt. Për shembull, në momentin që te e ke marrë zyrën, të nesërmën, që ditën e nesërme, mund t'i ndalësh disa fenomene negative, disa fenomene të këqija, cilat e kanë karakterizuar për shembull komunën e Prishtinës. Dhe këtë e ka bërë Shpend Hameti me ekipin e tij. Për shembull, e ka ndalur korrupsionin. Korrupsioni është një e keqe, e cila po e han, le të themi, atë bazamentin institucional të shtetit tonë, dhe të shoqërisë tonë, edhe cila ka arrit me depërtu në gjdo pore institucionalet të shtetit të Republikës Kosovës. Dhe me një politik të mirë edhe me një zotim i cili është i sinqert, si që ka pasë Shpend Hameti edhe me ekipin e ti, me drejtorët e ti, kanë arritur që me njëherë në muajin e partë të qeverisës të ndalin në njërë radikale korupcionin. Ty në komunë të Prishtinës e ke pasë korupcionin prej 2 euro e 5 euro që janë dhënë për certifikatat linjës, pra në nivel të shtrim të administratës, e deri te, për shembull, ato ndërtesat, leja e cilve është dhënë për 6 kat, e sot i ki 10 kat. Dhe më thonë 4 kat shtes, në njërë të paletshme, edhe për 10 mijë euro që i kanë marrë drejtor të ndryshme të Isa Mustafës, dhe për cilë të ka 70 lanë sot prokuroria dhe po merët me to. Pra, niveli korupcionit ka qenë
prej ati më të ultit, prej 2 euro, 5 euro, dherit e korupcioni milionsh, i cili me siguri për cilin kanë qenë djeni edhe vet Isa Mustafa, si kryetari komunës. Ato mund të ndalin me njëherë, dhe janë ndalin me njëherë. Apo, si që kanë qenë përshamu fenomeni mafisë ndërtimeve, ku një pun të shkëllqyshme përshamu dhe ka bërë drejtori Libun Aliu, i cili së bashku edhe me Gjelal Sfeqlen edhe me drejtor të tjertë të komunës, në bashkëpunim me ta, ka arritur që të ndalin ndërtimet paleje në Prishtinë, pe i cilve ka lullzuar në kohën e Isa Mustafës një mafi e caktume e cila është marrë me ndërtimet paleqshme, pe i cilës kanë rjedhë 100 miliona euro të përfitume në njërë të padrejtë dhe të paleqshme, për cilë tash me shumë pe i cilve po merët edhe drejtësia në Kosovë. Po shfrytëzoj rastin të bëj një thirrje për një drejtësi më efektive, sepse, si që duket, ata po e kursejnë nga përndjekja këtë dimenzion, për shkak se ndoshta shumë prej atyre landve mund të qojnë vetë të Kryeministri Kosovës, vetë të Isa Mustafa. Po pjesa tjetër e pushtetit është ma e nga dalshme. Cila është pjesa tjetër e pushtetit? Që të ndërtosh gjërat mëdhaja. Në unë pjesa parë, që shkojnë ma shpejt është mi ndërprej gjërat e këqia, dhe pjesa e dytë që merë ko ma shumë, është që të ndërtosh gjërat mira. Edhe janë disa projekte të mëdhaja, cilat janë faktikisht duke realizu në Prishtinë, të cilat do të përfundojmë brenda kësaj fazës e dytë, këti dyvjeqarit të fundit, të mandatit të Shpend Ahmetit, dhe për cilat konsideroj që Prishtina do të përfitoj shumë. Kanë dhe një kontribut të mirë për me përfundu procesi shtrimjes së nxemjes në për disa për lagjeve të Prishtinës. Unë shpresoj që ti përfshinë disa lagje shumë të rëndësishme, si që janë kodra e trimave, apo lagja Kalabria e të tjera, në këtë sistem. Dhe tjetra është që të përfundoj këtë projekti dhe premtimit që Prishtina të ketë ujë, të bëllëshëm, me ndërtimin e fabrikës në Shkabaj, e cila do të përfundoj, me ndoj brenda këti viti, ashtu që në vitin 2017 të hymë me një Prishtinë, e cila do të ketë 24 orë ujë, shumica e lagjeve, dhe kështu të përmbyllën ato projekte, do më thonë të mëdhaja, cila ti ka pasë edhe premtime, lëvizja dhe të ndosje, për mes Shpend Ahmetit. Duke pasë parasysh edhe zhvillimet e fundit, për cilat të është folë mjaft, gazin, lëtsjallës, protestat, ku është sot lëvizja vetëndosje? Ashtë me fort, se dje? Po mendoj që lëvizja vetëndosje ka pasur një forcim konstant, prej momentit kër është kriju, po flasë për vitin 2005, ne në vitin 2010 kemi bërë një hap cilësor në zhvillimin të ndëbrendshëm, duke e marrë vendimin për të bërë pjesë e institucionet të Kosovës, pra që të garojmë në zgjedhje dhe që të jemi pjesë e parlamentit të Kosovës. Tash jemi në mandatin tonë të dytë, dhe mandatin e parë kemi qenë forca e dytë opozitare. Mandatin e dytë jemi forca kryesore opozitare. Kemi përgjegjësinë kryesore për organizimin dhe koordinimin e aktivitetit tonë opozitar. Unë mendoj që prej vitit 2014, kur janë krijuar këto institucionet e këti mandati qeveritar, pra me një qeveri të re edhe me një parlament të ri, me deputet, dhe më thonë që janë zgjedhur, lëvizja vetëvendosje ka tregu për një opozitarizm matë fuqishmi në ndoshta që ka egzistuar në Kosovën e pas luftës, me një opozit shumë dinamike edhe pse shumë të pak në numra. Pra opozita në Kosovë prej këti mandati ka pas dikun 31 deputet, për kunder 86-87 që i ka pushteti, po i përjashtojmë këtu ata që të janë të pavarur, një 2 apo 3 deputet. Pra me një numër shumë më të pakët se në mandatin e kalum, kur opozitën e udhëheqte LDK-ja, gjatë viteve 2010-2014, gjatë mandatit kalum, ne nuk kishim mundësi të vënim shumë opozitarizëm për shkak të hendikepit që na shkakton të LDK-ja, cila shumicën e rasteve ishte me pushtetin, me PDK-n cilën e ndihmon të shumë. Mos të harrojmë, vetëm të kujtojmë negociatat me Serbinë edhe shumë vendime pasaj tjera të privatizimeve si që është i Korporatës Elektroenergjetike të Kosovës, e kam fjallën për distribucionin,
apo për post-telekomin e Kosovës, LDK-ja në një farë mënyre nuk ushtron të rezistencë ato që pritej pe opozitës, kurse vetëvendosja nuk i kishte numrat edhe gjithmonë haste në atë bashkëpunimin edhe në atë nënshtrimin e LDK-s ndaj PDK-s. Kësaj radhe jemi forca kryesore opozitare dhe keni pa pra një opozitarizm ma agresiv, ma radikal, cilën e ka organizu Lëvizja Vetëvendosje, dhe përmi ndalë këtu projektet shumë negative në cilat po kalon Kosova. Ju a kujtoj që me njëherë, po sa e mori sa Mustafa pushtetin, u po që kompromisi ti jo vetëm me PDK-n, po sidomos me listën sërbe, ishte shumë i dëmshëm për Kosovën, dhe neve na erdhen kryet Republikës, ministra, si që është e rasti i Jablanovicit, Aleksandr Jablanovicit, i cili filloj me fyrje edhe me poshtrime për popullin e Kosovës, sidomos me atë pjesën tonë matë lënduar të popullit Kosovës, që janë familjet cilë të kanë humbër matë dashurit e tyre. A i quaj të kafsh këta familjarë, po flasë sidomos për nënat e të pagjeturve nga Gjakova. Dhe ne me njëherë si opozitë reaguam dhe ja imponuam kryeministrit që ta shkarkonte një ministër të papërgjithshëm, si që është e rasti i Jablanovicit. Por, mu më duket që me njëherë sa po u krijua kë binomi politik në qeverisje, LDK-PDK, kjo i ka godit në mënyrë shumë të rëndë shpresat e qytetarëve të Kosovës. Sepse këto janë dy forca politike të cilat e kanë udhëheqë Kosovën për 17 vite me radhë. Dhe për 17 vite me radhë, niveli papunësimit ka mbetur i njëjtë. Niveli varfris ka mbetur i njëjtë. Këta nuk din me bo zhvillim ekonomik dhe me ndërtu fabrika. Eventualisht fabrikat jënë shkatru. Jënë shëndru në pompat benzinës e jënë shqit për parcela. Për mes privatizimit kriminalit. Ose depo këtë në prezidentin. Depo e bazene për mullohet. Mirë po ka hupa e baza industriale e prodhimtarisë që ka egzistu shumë e fuqeshme në Kosovë. Beleju Prizreni e dini ma mirë, sepse ka pos fabrika këtu të cilët kam punësu me qindra edhe me mira punëtorë, si që ka qenë Famipa, për shumë dhe shumë. Printeksi, progres. Po, progresit, gjitha fabrikat, vjetra që ka pos Prizreni dhe cilat janë shkatruar totalisht. Pro, këta njerëz e kanë këtë koncept të cila ka rezultu me shkatrimin e ekonomisë, pe cilës ka përfitu populli, por me të mira personale edhe individuale, për i cilave janë bërë milioner brenda natës. Pra, këtë e ka luftuar Lëvizja Vetëvendosje dhe vazhdon të luftoj këtë fenomen negativ. E tash, kur bëm PDK-ja edhe LDK-ja bashk në vitin 2014, Kosovën e ka plakos një dëshprimi ma. Populata i ka humbë shpresat totalisht. Edhe kjo është arsua pse e keni pas ikjen masive të qytetarve të Republikës duke e lëshu atë dhejon e tyre dhe duke ja mësyr vendeve të përëndimit për me gjithë një jetë matë mirë dhe një punë matë mirë. Pse? Sepse njerëzit nuk kanë pas shpresë që në të ardhmen këta politikanë që u bëm bashkë, PDK-ja dhe LDK-ja, do të sjellin kësaj rinije të Kosovës ditë matë mira, punësim dhe zhvillim ekonomik. Dhe Lëvizja Vetëvendosje, do më thone, ka pas për detyrë si opozitë me reagu ndaj këtyne fenomeneve, ndaj këtyre zhvillimeve. Edhe unë i kësha ndodhë tri momente negative për popullin e Kosovës, cilat ka ndodhë ndaj mandatit të këti Isa Mustafës zbashku me Hashim Thaçin dhe Kadri Veselin. Pra e para ishte kjo që mas pari një qeveri kur dvjen pushtet, ajo ose reflekton besim edhe optimizëm, ose reflekton dëshprim edhe piklim. E keni parë për shambull kër është pas zgjedhë Barack Obama në vitin 2008. Popullin Amerikan ka shkaktu një optimizm. Edhe optimizmi shkakton vullnet matë madhë. Edhe vullneti matë maj madhë shkakton energji edhe pun matë madhë edhe zhvillim matë madhë ekonomikë. Sepse ti po beson me një njeri caktum. Kur kanë ardhë dhe jënë bu bashkë këta njerëz, që e kanë vjedhë Kosovën për 17 vite me radhë, edhe që jënë bu milioner me parate e popullit varfër të Kosovës, këto shpresa ka vdekë. Përsa ta nuk ka pas kur farë feste, kur farë këtu, jo që nuk kanë festu,
Po antarët e lidhës demokratikët Kosovës kanë fillu me thuj zyrat e LDK-së apo me bo protesta për para partisë tyre. Qa është dëshpru se o konë situata? Edhe për këtë shkak, kjo ishte e para. Kjo ishte e para pra që duha të theksoj. Që kjo qeveri, PDK-LDK, nuk ka sjell optimizm edhe shpresë. Më pastaj, kanë fillu me gabime trashanike. Përveç që nuk kanë sjell shpresë, kanë fillu me gabime trashanike. Për shembull, na kanë sjell një gjykat, e cila ja ka dhënë një goditje shumë të mëdha vlerave tona kombëtare që i kena kriju me gjakë dhe me djers. Po flas për luftën e ushtrisë shërimtare të Kosovës. Ajo është vlera mbi të cilën jo ndërtu institucionet tona dhe ka ardhë liria jonë. Tash këta me gabimet e tyre në e sollën një gjykat, e cila do tjetë gjykat thuaj se shqiptartë pas kanë bërë krime dhe shqiptartë kanë qenë këtu kriminellët. E sërbet pas kanë qenë viktimat. A ne e dim se si ka qenë lufta në Kosovë gjatë viteve 1998-99. Se cili prej nesh, unë e te, se cili familjarë në Kosovë, e ka përjetu dhunën, gjenocidin, represionin, dëbimin dhe vrasjet edhe shtypjen që ka ndodhur në mënyrë sistematike pe shtetit sërb përmes ushtrisë, policisë e paramilitarëve të Sërbisë. 14.000 qytetare kanë humbë jetën. Nuk ka pas drejtësi për ta. Mund t'i numërosh ngishta rastet për masakrat për cilët janë dënu kriminalet sërbë. Dhe tash ju do ta keni një gjykat për shkak të papërzecis të politikanëve tonë, e cila do të mirët vetëm me ushtrinë qëllimtarët të Kosovës. Pra, vetëm u që këja pas ka qenë që ka bërë krime, kurse me kriminalet sërbë nuk do të mirët më askush. Kjo është e para. E dyta, demarkacioni. Demarkacioni. Këta njerës të papërgjithshëm, me vendimet e tyre, në mënyrën që kanë konceptu vendosin e vijës kufitare, me pakujdesin e tyre, ndoshtë edhe me korupcionin që do të del ma vonë, kush edhe ndoshtë adikush edhe ka morë miliona për këtë punë, kanë dhënë mira e mira hektar bjeshk edhe malet të Kosovës. Bjeshk edhe malet të Kosovës. Pjesën ma të rëndësishme strategjike të Kosovës. Ne pa të më rastin si vetëvendosit të takojmë edhe përfaqësuesit e aty në zonave, para një jave, jemi takuar me ta, ne kanë shpjeguar edhe me fotografi, edhe njëherë, sepse ne kemi qenë edhe në për ato zona vetë bashkë me ta. Për shambull, dy prej majave ma të rëndësishme, strategjike, njëra prej cilve maja e homëshorit, cilës ja kanë dhënë malit zikra, ja kanë dhënë pikën ma të nalt strategjike, pe i cilës e ki në kontrol edhe e she, e ki sikur në shuplak dorës, ketë rafshin e dugazhinit. Qashtu, që është për pjesën veri përëndimore, është maja e moknës, pe i cilës Serbia ta kontrolën sikur në shuplak dorës rafshin e Kosovës, qashtu, pe i majës të hëmshorit, ta kontrolën mali i zi, ketë rafshin e dugazhinit. Këta njerëz nuk po din me mendu me konceptet siguris dhe me konceptet ushtarake. Momentin kër jaja pikat matë majat malit, shtetit me cilë të kufizosh, edhe vete zbret kufirin rafsh, lëre më që nga kuptimi i sovranitetit, kjo është një dëmë shumë i madhë, lëre nga kuptimi territorial, kjo që është një gabimi pa falë shumë, po dhe nga aspekti siguris komtare dhe nga aspekti ushtarak, kjo është një lëshim të cilin nuk bën mja falë kësoj qeverije. Dhe kjo është realizu. Ata e kanë qitë në shkrimin me një marveshje, cilin lëvizjave dhe ndose bashkë me subjekte tjera opozitare, Aleancën për Armëninë e Kosovës edhe Nismën për Kosovën, bashkë me qytetarët e Kosovës, po mundohet me ndalë. Para se dalim të e treta, edhe e treta o Zajednica. Sigurisht, po te, dresa të Zajednica, ndoshta do të ketë pështështi ma shumë ose nuk po paralajmërot. Kryeministri ka paralajmërot se demarkacioni do të shkoj në kuvend së shpeti. A do të ketë fuqi vetëvendosja, po edhe pjesa tjetër e opozitës
sigurisht edhe deputet LDK-s dhe PDK-s, cilët janë shprehur optës kundër demarkacionit që ta ndalen këtë proces. Unë mendoj që paftyrësia më e madhe e kësaj qeverie është që një proces që nuk ka lidhje me demarkacionin, që është liberalizimi vizave, që shumë ju duhet qytetarëve të Kosovës, edhe shumë mirë që institucionet evropiane e dhanë dritën e gjelbër për liberalizimin e vizave për Kosovën, këta kam bërë marrëveshje me bashkësinë ndërkombëtare që këto procese të dëmshme t'i lidhin bashkë me një diçka që shumë ka nevojë populli i Kosovës. Qërë dhe ku shkojnë këta? Në onë proceset e veta, të cilat e dëmtojnë Kosovën, mundohen t'i ambalazhojnë me liberalizimin e vizave që është shumë i mirë edhe që na duhet se cilit pej neve. Apo kuptoni? Domthonë kjo është shumë negative. Ne nuk duhet ta pranojmë këtë për një arsye shumë të thjeshtë. Vizat i ka marrë Serbia. Apo jo? Vizat i ka marrë e maherët edhe Kroacia dhe në procesin e liberalizimit vizave kanë kaluar gjitha këto shtetet cilat ma janë tash pjesë e Bashkimit Evropian, po maherët nuk kanë qenë pjesë, po kanë kaluar në për liberalizimin e vizave. A e dini ju që asë njëri prej shteteve i cili e ka marrë liberalizimin e vizave nuk ka pas parakusht demarkacion të kufive. Kjo i bjen që demarkacioni kufive nuk po na vjen për ndërkombëtarëve. Asë një shtetë i rajonit nuk e ka pas, asë Serbia nuk e ka pas parakusht demarkacionin e kufive. Bile, në doqit me edit, ende ratifikim të demarkacionit nuk ka Kroacia me Sloveninë. Parlamenti Kroat ende nuk e ka ratifikuar demarkacionin me Sloveninë për shkak që kanë ende probleme. Ajo veç e ka marrë liberalizimin e vizave, po është bo dhe shtet me të drejta i Bashkimit Evropian. Domthonë demarkacion me demarkacion, shtetet kanë problem shumë. Ato probleme dhe sa regulohen mund të presin, po integrimet evropiane nuk presin. Që ti të bësh shtet me drejtat plota, që ti të kesh të fshinësi të mirë, që ti të hysh në zonën e përbashkët tregtare ekonomike të Bashkimit Evropian. Këtu janë procese të cilat nuk e pengojnë përpjekjen që shtetet të zgjidhin kontestet aty këtu kufitore që kanë me njëri tjetrin. Dhe Kosova e ka me malin e zi. Dhe kjo nuk duhet më përzi me liberalizim të vizave. Qysh përja bënd qeveria Republikës Kosovës? Unë menej që kjo nuk vjen pej institucioneve evropiane. Kjo vjen pej Isa Mustafës. Sepse një marveshje të cërën e ka në shkruar. Luftë speciale kundër opozitës. Po, luftë speciale kundër opozitës. Dhe që tash, hajde t'i përzim 10 edhe 10. Kjo është hajde t'i përzim 10 edhe 10. Kjo është me përzi shopin për me sheqerin. Kjo është me bo drith e grën, bashk, me një thes. Pse, për arsye se demarkacionin kërkush, asë një shtetë nuk e ka pos para kush liberalizimit vizave. Liberalizimi vizave na nevojitet, opozita është për liberalizim të vizave. A mu jo, ta është bashk me liberalizim të vizave, neve, me na i coptu Kosovën në mjëret nike, me na i kriju u Zajednicën, me na i bo Kosovën Bosnjë-Hercegovinë, edhe me na i marë kodrat e malet e Rugovës. Se këta nuk do të pranojnë. Pje edhe sot presidentin një takim dhe premtoje, se thasti që ka zakonisht e që shumë shpet do të formohet edhe asociacioni. A mund të ndodhë kja? Shikoni kja, do të ishte një qmenduri e vërtit. Kosovë ka posat shumë arrestime, burgosje, protestat mdoja, protesta 28 nëntorit, ku thynë zyret e vetëvendosis, protesta 9 janarit, në cilën ndonjën 10 mira qytetar, dhe protesta 17 shkurtit, ma e madhe janë ndonjëherë. Ta shumuni me shtu këtu edhe protestën e fundit, që e majtë e alianca me nismën, mirë, po këtu kemi protestat vazhdushme, paknacit vazhdushme të qytetarve, me Zajednicën, dhe mos harrojmë një vendim të gjykatës kushtetuse, e cila thot që këta njerëz kanë shku dhe me Aleksandr Vučićin, e kanë lidh një marveshje e cila shumë pika e shkel kushtetutën e Kosovës.
pas gjithë kësaj, pas gjithë ati blokimi institucional në kuvend, pas gjithë atyre muj e muj të tërë të deputetve në përburgje. Këta sërish duan të kthejnë zajednicës, atëherë kjo do të ishte thirrje për probleme dhe matë mëdhaja, se këto që i kemi pas dhe më tash. A do të thëtë kjo se nëse kontrabandohet ratifikimi i demarkacionit, si që ndodhi zgjedhja e presidentit me shantazhe kundër deputetve, apo edhe me blerje që do të radikalizohet situata në Kosovë? Po, ne do të ashtojmë dozën e rezistencës. Unë mendoj që për me, atëherë nëse këta i kthejnë zajednicës edhe demarkacionit, se deri tash unë mendoj që kemi arrit me ndalë zajednicën edhe demarkacionit. Mos të kishin opozita, zajednica, demarkacionit, këtu të kishin ndodhë ty në vjetorë, dhe vitit 2015. Por këtu jam shumë i sigurt. Po tash jemi në maj, edhe ato nuk po ndodhin, do të shkojmë qershor. Nëse Isa Mustafa me PDK-n don ta realizojë zajednicën kështu siç është, atëherë definitivisht ka me pas rezistencë më të madhe se këtë që e keni pa deri më tash. Për opozitës apo për popullit të Kosovës. Pse? Se qytetarët e kanë kuptuar një gjë shumë të qartë. A dini çka është zajednica? Zajednica është një coptim i Kosovës, edhe Kosova nuk ka me mujtë kur më moqunë në komë të veta. Beogradi ka me fitu një institucion të cilin ka me dit me keq përdor kundër Republikës të Kosovës. Ne gjithmonë kemi me qena i shteti i dëpt në nënhijen e Serbisë. Në vend që me shku Kosova drejt forcimit, drejt shtridjes edhe në verit Kosovës, edhe me kriju një republik, e cila ka mu afru ma shumë me Shqiprin, edhe mi mbrojt Shqiptarët në Maqedoni, e Shqiptarët në Serbi, na kemi me shku drejt një rrugë tjetër, e cila është një Kosovë duke u dobësuar, një Kosovë cilën një pjesë ja kontrolën Serbia, me strukturat e veta, edhe ku ne gjithmonë do të me këqyrë se çka po thot Aleksandr Vučići për mes listës sërbe në Kosovë. Kjo është shumë keqë. Unë dëshiroj që kjo të mos ndodhë. E do të punoj pa ndërprejt që kjo të mos ndodhë. Po Isa Mustafa me PDK-n po punojnë që kjo të ndodhë. Ta shkëtu dy forca kanë mundesh me njëna tjetërën. Ose Kosova ka më bo Bosne, ose Kosova ka më bashku me Shqiprinë. Këto janë dy rrugë. Këtë rrugën e fundit e përfaqëson lëvizja vendosje. Rrugën e parë e përfaqëson PDK-ja me LDK-n. U ju gjatë shumë thjesht. Fillimit të bisedës e përmendët se kur u kriju koalicioni PDK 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 LDK, më u mbi shpresat e qytetarëve. Po me opozitën e bashkuar sikur kjo shpresë u ngjall te qytetarët dhe u pa e përmendët edhe ju protesta e 17 shkurtit ka qenë me mëdha. Po, ka qenë njëra prej më të mëdhave në Kosovën e pas lutjes. A janë ndarë rrugët përfundimisht të opozitë të vetëvendosjes me këto dy subjekte të tjera? Shikoni, unë mendoj që strategjia aleancës edhe nismës e ka dëmtuar opozitarizmin në çat shpresë në Kosovë. Pse? Se ne e patëm një fazë disa mujore ku bashkëpunonim për zajednicën, kundër zajednicës edhe demarkacionit. Tash, ne e patëm rastin të rrimë njëri tjetërin, të njohim njëri tjetërin, të testojmë njëri tjetërin, kush e ka për një mend edhe kush e ka për interesat veta personale. Edhe krijuam një asoj mirëbesimi, një mirëbesim, i cili do të shkonte në një fazë më të thellë të bashkëpunimit. Cila ishte ajo fazë? Ishte kjo që e përfaqësoi ajo ideja që e dha vetëvendosja. Të krijohet një alternativë. Cila ishte edhe shpresë e qytetarëve. Po, shpresë e qytetarëve, po. Të krijohet një alternativë të qeverisjes. Të vendosim letër një program, të krijojmë ato dikasteret që çdo të qeverisë të Kosova, se cili dikaster të krijojë aty një 4 apo 5 pika se çka do të bënte, po të vinte një forcë në pushtet e mbizotrume pej koncepteve të lëvizjes vetëvendosje, edhe me i dhonë fund një herë për gjithmonë kësaj ke qeverisjes të LDK-së dhe të PDK-së. Ishte një program 10 faqësh, i shkruam në hollësi. Atë program nuk e pranoi Aleanca për Armeninë e Kosovës, edhe Nisma për Kosovën. Edhe ata krijuan një blok të veçantë politik. Tash i keni tri forca politike në Kosovë. Tri bloqe politike në Kosovë,
pas kësaj që ka bërë alianca me nismën. E keni LDK-n e PDK-n, që po afruhen edhe po shkrihen gjithnjë ma shumë, në njërë nonë. Kjo është njëri pol. Polin tjetër, nonën e kundërt LDK-s e PDK-s, e keni lëvizjen vetëvendosje, e cila i lufton këta dy. Edhe tash e keni aliancën edhe nismën, të cilët thonë, për neve është si lëvizja vetëvendosje, si PDK-ja. Ata janë në mesë. Ata janë katë peshën, katë shkon peshorja. Ata i kia ty. Pra ndaj lufta e vërtetën, mendoj është mes PDK-s e lëvizjes vetëvendosje. Këto janë dy polet e vërtetat të shoqërisë, edhe mes këtyre dyjave do të pozicionohet shoqëria dhe populli i Kosovës në përgjithësi. Cilët janë kontakte? Duke se në protestën e fundit të AK-s dhe nismës nuk e dëgjua shumë zëri shoqërisë civile. Cilat janë kontaktet e vetëvendosjes me shoqërinë civile, po edhe eventualisht me subjekte të tjera, ndoshta më të vogla? Po oferta jonë ka pas qenë që në atë alternativën qeverise, ajo të përbëjë për 4 pjesëve. Është lëvizja vetëvendosje, është shoqëria civile, është alianca për armiën e Kosovës dhe është nisma. Këto 4 komponente dojë ta përbënin atë trupin koordinus, atë trupin qeverisës, që do t'i kishte të deleguar nga 3 anëtarë. Se cila për këtyre 4 komponente. 3 anëtarë vetëvendosja, 3 anëtarë shoqëria civile, 3 anëtarë AK-ja dhe 3 anëtarë nisma. Plus një zëdhënës i këti trupi qeverisë, i kësoj alternative qeverisë. Pra, shoqëria civile do të ishte e barabart me gjithë neve tjerve. Dhe kjo është një shpresë për qytetarët e Kosovës, por të cilën unë nuk e di me kuptuan dhe pse ka refuzua alianca për armiën e Kosovës dhe nisma për Kosovë. Ato argumentet cilat i kam prezentu në media, kur nuk kanë mujtë më mbindë që është një arsye substanciale, pse kjo të mos bëhej. Pasaj një alternative për bashkët, kur krijoj një program qeverisës për bashkët, mund të shkonte drejt një krijimit një liste të përbashkët në zgjedhje. Edhe unë mendoj që një listë e tillë e krijuar prej 4 këtyre komponenteve, veçëvesh do t'i mundte edhe PDK-n edhe LDK-n. Unë mendoj që do t'ju delte përpara me numër të votave. Dhe do ta krijonte qeverinë. Dhe aktualisht lëvizja vetëvendosje është duke i zhvilluar zgjedhjet e mbrendshme partijake. Sa këto zgjedhje do të ndikojnë që të jetë edhe më fort dhe më organizuar lëvizja vetëvendosje? Po, lëvizja vetëvendosje ka shpallur zgjedhjet e saj të brendshme. Për neve, demokracia e brendshme është njëra prej aspekteve më të rëndësishme të organizatës tonë. Për ndryshimet për cilat ka nevojë Kosova, e ato janë ndryshime radikale, janë ndryshime të mëdha, duke filluar prej çrënjosjes të korrupsionit e deri te kompletimi i suverenitetit të shtetit. Këto janë përpjekje shumë të mëdha për cilat na vyn një përpjekje shumë e madhe kolektive e të gjithëve. Dhe unë mendoj që pa një lëvizje vetëvendosje të fortë, edhe ku vinë në shprehje më meritorët, edhe njerëzit më të guximshëm, më intelektual, më të zot e më profesionist, unë mendoj që ky ndryshim është i pamundshëm në Kosovë. E për me ardhën kryje, këta që janë më meritorët, më të vullnetshmit për me punu, edhe me një vetë mohim, atëherë menoj që janë të rëndësishme që kjo të ndodhë për me zgjedhjeve të brendshme. Zgjedhjet e brendshme në lëvizjen vetëvendosje janë një mundësi e mirë që edhe njerëzit të bëhen pjesë e lëvizjes vetëvendosje. Për qytetin e Prizrenit, kjo ka një rëndësi të jashtëzakonshme, sepse është njëri prej qyteteve më të mëdha të Kosovës. Unë ndryshimin më njëherë pas Prishtinës, shpresën e kam të Prizreni, me thëmë drejtën, sepse ka mbi 100.000 banorë. Këtu masa e njerëzve të cilët janë kritik, cilët nuk janë të varur prej kushtimeve të pushtetit, këtu është shumë i madhë. Njerëzit këtu janë edhe vetë punësuar, njerëzit këtu punojnë edhe në sektorin privat. Pushtetin nuk mundet me kontrolu edhe me shtyp me metodat e veta të ndyta. Në mëndon, këtu ka njerëz të pavarur.
Kështu që te Prizreni shoh një popullat shumë të gatshme për mu angazhun lëvizjen vetëvendose edhe për me pa lëvizjen vetëvendose si një farë kanali, si një farë platforme, ku ata bashkohen për me rëzumë për shtetin e keqë që e ka pas partia demokratike këtu. Unë menej që sistemi i partijës demokratike në Prizren është shumë i kriminalizumë. Është shumë i kriminalizumë. Sa, sepse dy subjektet më të mdoja, flasin për Prizren, sepse nuk e di si është në qytetet e tjera, e kanë qëtërir subjektin politik në gjitha lagje dhe fshatat e komunës. Sa, po arrinë vetë vendosja që të shtrijet në gjithë teritorin e komunës Prizrenit dhe të shfrytëzoj edhe pak nashësinë e qytetarëve aktuar. Nuk është kollaj, nuk është kollaj, kemi hasur ato problemet për gjatë shtrirjes edhe për pjekjes për mi përfshi njerës, sepse kemi parë pra paksoj një sistem shumë tegër të PDK-s, e cila i mba njerës jo vetëm me para edhe me pozita, po i mba njerës edhe me kërcënime. Ka një sistem atë kërcënimeve këta. Mirë po, në të njëjtën kohë, kam parë një zhgënjim të njerëzve, edhe një gatishmëri që ta braktisin këtë sistem i cili ka lodhë me ngulfatje. Ky sistem të ngulfat. Edhe nuk ke më nga të jambash. Detyrohesh të bësh një farë roboti që do të punosh në njërë sklavruse për këta njerës cilët i marrin milionat edhe i qesin funksion të mafis tyre edhe të familjeve të mizhve tyre. Kurse populata do të punoj për ata. Kështu është sistemi që e kam po edhe në Prizren, po kështu sistemi në përgjësi që e ka apliku Partia Demokratike e Kosovës, cilën mund të ashen edhe në qeverit Kosovës. Kështu që zgjedhjet e brendshme në lëvizjen vetëvendosje janë një mundësi shumë e mirë që njerëzit dëgarojnë, pa bryla, po me një garsin të qertë, me prezentim të ideve të tyre, që të vinë krye ata që janë matë mirët edhe matë guximshmet, edhe definitivisht me kriju një sistem, një struktur në qytetin e Prizrenit, i cili definitivisht e meritën, një vetëvendosje matë fuqishme, edhe cila është e gatshme mi dalë për balë këti sistemi të kriminalizum të PDK-s, edhe mi dhonë fund. Natyrisht përmes një aktivizimi, por metoda përfundimtare është ajo e zgjedhjeve. Unë pres që gjykatat më në fund të japin dënimin e meritum, edhe kryetarit edhe këtij pushteti të korruptum. Edhe të japin rrugë edhe zgjedhjeve. Do të kthehemi te kjo pikë, të cilat mendoj që do të duhej t'ia sillnim Prizrenit një pushtet ashtu që e meriton Prizreni. Jo, e thatë... Deri tash e ka pasur një pushtet shumë të keq, mund të them. Jo, e thatë që një proces demokratik pa bryla. Po sa kjo udhëheqja, thënë kushtimisht aktuale, edhe lëvizjes vetëvendosje në Prizren, do t'ju krijojë hapësirë figurave të reja, njerëzve të ri, që të kyçen vetëvendosje, po jo vetëm të kyçen, po dhe të marim pozita me përgjegjësi në... Unë mendoj që hapësira është, ne po i thrasim vazhdimisht dhe kemi një qasje proaktive, po ju bëj thirrje edhe qytetarëve të Prizrenit që të mos e kenë fare hallin, ai ka ftuar ata dikush, ai ka thirrur ata dikush. Lëvizjen vetëvendosje duhet ta përjetojnë si shtëpinë e tyre, si një farë instrumenti në duart e tyre që të bëjnë mirë për shtetin edhe për komunën e tyre. Ashtu siç e ka konceptuar qytetari i Prishtinës, lëvizjen vetëvendosje në Prishtinë, ashtu duhet ta konceptojë qytetari i Prizrenit, lëvizjen vetëvendosje në Prizren dhe kudo. Pse? Se lëvizja është një vetëvendosje është një instrument i mirë që ta nal korrupsionin. Lëvizja vetëvendosje është një instrument i mirë që ta funksionalizon administratën, që mund t'i bëjë disa punë të mira në qytet. Që pjesën historike të Prizrenit do ta mbrojnë kuptimin të trashëgimisë historike, duke filluar pe lidhjes të Prizrenit deri te monumentet shumë të rëndësishme që i ka Prizreni, edhe këtë qarshi të mrekullueshme, që do t'i ndalë ndërtimet e egra, dhe shkatrimet pe cilave mendojnë disa njerëz të mafisë ndërtime me mi fitu milionat, me cilët nuk do të ketë më tjetërsim të pronave, dhe, domthonë, do të aplikojnë një qeveri si më të mirë për Prizrenin. Këtë e kanë ndorë qytetarët e Prizrenit. Pse mos ta bëjnë? Dhe jo duke menduar se po i sillim disa njerëz pe cilëve ne do të jemi të shkputur. Jo ashtu.
Po ti do t'jesh pushteti Prizrenit. Ai tjetri, qytetar. Bash do të bëhet Prizreni më i mirë. Jo disa njerëz që vetëm vinë ta lypin votën, edhe hajt tash pas 4 viteve shihemi në raundin tjetër të zgjedhjeve. Ti do t'jesh njeriu kryesor i Prizrenit me punën e përditshme që do ta bësh. Kështu e mendojmë ne, dhe kjo është dallimi ndoshta me subjektet tjera, mënyrën se si e koncepton lëvizja vendose pushtetin. Këto... Në pushtet nuk është më e rëndësishme në Prishtinë Shpend Ahmeti. Në Prishtinë më të rëndësishme janë aktivistat që të bëjnë punën e përditshme mbi të cilën Shpend Ahmeti pastaj mund të ushtrojë autoritetin e kryetarit si personi më i rëndësishëm në pushtet. Mirë po, puna e tij bëhet falë mira e mira veprimeve të përditshme, cilët i kryjnë shumë qytetarët e Prishtinës, bile rasti që nuk janë hesh në lëvizjen vetëvendosje. Nuk ka nevojë me qenë lëvizjen vetëvendosje me librez, për me punu, që shpunan lëvizja vetëvendosje, apo më kuptan. Dy subjektet e më dha dhe këtu në Prizren, e kanë shfrizuar Prizrenin vazhdimisht, vetëm se janë barë të votave. Kanë pas përkujdesit jashtë zakonshme, gjatë procesit zgjedhorë kanë premtu edhe stadium 3, i cili nuk është askund. Si do të trajtoj Prizrenin, po edhe strukturën në Prizrenit qendra lëvizjes vetëvendosje? Po, Prizreni natyrisht e ka rëndësine vetë edhe peshën e vetë edhe për disa shkaqe tjera rrethonat cilat janë duke filluar pe atyre demografike, dërja ato historike, po pse jo edhe në për Prizrenin kuptimin ekonomik të fjallës. Për një qytet cili ka arrit me prodhu dokufestin, ka dit me bo. Për qytet i cili ka lojt njerëzve shumë kreativ, të cilët nuk mund më anë shprejhje, për shkak se pushteti i ngulfat, pushteti komunal, për du me thonë. Dokufestin nuk e ka bo komuna e Prizrenit. Dokufestin e ka bo intelektual të pavarër, cilët e luftojnë komunën e Prizrenit. E luftojnë kuptimin pushtetin e korruptum të komunës Prizrenit. Këta njerëz e kanë prodhuar dokufist. E tash, nëse Prizreni çlirohet pe ngulfatjes edhe krijohet në një komunë të këtyre njerëzve kreativ, të cilë din me bo ide, të cilë din me apliku idet, edhe idet din me e sjell Prizrenin në vëmendin e botës, të perëndimit, të shteteve ma të zhvillume. Ku ti gjatë verës këtu ma shumë një në anglesht të folë, edhe turista, cëllë sjellin 10 milion euro për Prizrenin. Atëherë ne e mendojmë një kësi lloj të njerëzve, të kreativitetit, të cilët e nalin korrupsionin, po edhe krijojnë hapësira kreative që Prizreni me ditë me shfrytëzu potencialin e vetë që e ka, prej turistik, historik, ekonomik, zhvillimit e kështu me radhë. Pse kjo mos mendohet? Pse ti me pas një komunë e cila të prodhon veç milionera me xhipa dhe në fund vjedhin vota edhe mundohen me met 20-30 vjet në pushtet? Tu qenë me kriju njerëz politikan të cilë din hapsirat e Prizrenit me këthy në diçka që populata ka për fitim, mas pari popullin. Na du të mendojnë për shëshrim, jo për vetë vetën, që shkomunan që është po menon pushtetarët komunalë të Prizrenit. A ka qendra ndë një emër specifik të preferuar cili do të mund të zgjidhë i kryetari i qendrës lëvizjes këtu në Prizren, sepse më gjithat edhe i pari i qendrës është i rëndësishëm? Është i rëndësishëm, po aja është proces ekskluziv që i përket zgjidhëve të brendshme. Të një zgjidhët e brendshme kanë kuptim edhe në aspektin e fuqizimit të aktivistit i cili vepran në bazë. Cila është baza? Baza e organizimit vetëvendusës është pika e vetëvendusës. Na i quim pika. Pikat janë në nivel të fshatit apo të lagjës. Tash, me disa ndryshime që i kemi bënë statut, ku i kemi votuar në mbledhën e fundit këshillit përgjithshëm të lëvizjes vetëvendusje, i kemi bërë edhe në disa ndryshime statutare shumë të rëndësishme për organizimin e lëvizjes vetëvendosje. Qa kemi bërë? Tash pika do të kenë edhe kryesit të tyren. Kryesit cilë do të përbëhen prej 5 dhe në 7 antarë. Dhe këtë antarësia e pikës i zgjedhë kryesit e pikave.
kryesit e pikave, pas zgjedhjes kryesisë pikave, zgjedhen kryesit e qendrave në nivel komunal. Njësia qendër në lëvizjen vetëvendosje e përfshin kufijtë komunal. Pastaj, në fund do të zgjedhet edhe organi më i lartë të lëvizjes vetëvendosje, do të freskohet me njerëz të ri, që është një këshill i ri i përgjithshëm, i cili me siguri do të ketë edhe anëtar të ri. Dhe kështu të gjitha të tri nivelet, domethënë të tri nivelet e lëvizjes vetëvendosje do të zgjedhen dhe këto do të zgjedhen pe anëtarësisë së thjeshtë. Është sikur një farë forme e tri niveleve graduale të cilat përbëjnë një farë lloj të zgjedhjes plebishitare, sikur referendum, sikur referendume të vogla me qenë këtu, të cilat shkojnë drejt atij referendumit të madh që është Këshilli i Përgjithshëm. Dhe kjo do ta forcojë lëvizjen vetëvendosje, do të sjellë njerëz të ri edhe më të mirë në lëvizjen vetëvendosje. Edhe lëvizja vetëvendosje po shkon drejt një fuqizimi të vazhdueshëm, për arsye se ne mendojmë që nuk i kemi tradhtu kur idealet tona, drejtimin kur nuk i kemi ndërru, jemi ata që kemi thënë për çka qëndrojmë, për një republikë të fuqishme të Kosovës, për një sovranitet që do të kompletohet, sepse e kemi të përgjysmuar, për një korrupsion i cili do të çrënjoset pej pushtetit politik, prej një shtet të së drejtës, i cili do të ketë një gjyqësi funksionale, e cila e një krimin e organizum, edhe e çmonton krimin e organizum, prej gjyqtarëve edhe prokurorëve të guximshëm, që nuk i kemi në Republikën e Kosovës, dhe për një zhvillimi ekonomik i cili e heq varfrin, kadal kadale, edhe rrit numrin e veneve të punës. Edhe për një Republikë të Kosovës, e cila në fund të fundit ka me pas të drejten edhe mu bashku me Shqipërinë. Kjo është lëvizja vetëvendosje, edhe kjo ka me met për gjithmonë. Kur e përmendat drejtsin dhe i përmendat kallëzimet penale kundër kryeministit, ka të tilla edhe këtu në Prizren, është kryetari dënuar, po sot është dënuar edhe një drejtori një shkolle me një vjetë burë. Po e morave. A ka shenja, ndoshta se mbrenda gjykatave dhe prokurorive, mund të ketë njerëz të guximshëm, cilët do të ashtyrin këtë proces, se të duke sigur pa drejtësi edhe politika dhe tjetë e pa fuqishme të jarë i qëllimet dhe veta. Shiko, popull e ka një fjallë shumë të mirë, me një lule nuk qelë pranvera, apo jo. Po asë me dy, asë me tri. Vynë shumë lule për me qelë pranvera. Kështu që në aspektin e drejtësis, jo e patë këtë rastin e fundit me tjetërsim të pronave. 51 persona. Gjysma të PDK-s. Përfshirë këto deputet të PDK-s. E gjysma tjetër të LDK-s. Njerëz të pushtetit. Përfshirë edhe ish drejtor të Isa Mustafës, të komunës. Kam bërë dallavere për tjetërsimet të pronave me i qit mbi vete si prona private tokat publike të Kosovës, që janë edhe të mijat edhe tuat. Jënë gjithë qytetarëve të Kosovës. Unë mendoj që sikur kë rasti i fundit e tjetërsimit të pronave, i ki në Kosovë mas pakti 20 raste. 20 raste. Dejta është për këtyne 20 rasteve vetëm një rast u qelë. Vetëm një rast u qelë. Prej kësoj pune, e pomë që e udhëheqi e u leksi. Jo prokurorët dhe gjyqtarët e Kosovës, po e u leksi. Qëka i bjen kjo? Mos të kishë qenë e u leksi. E u leksi e qeli, për shkak që në qërshur, edhe një muj, i vynë mi ashtu mandatin edhe 2 vjetë. Se na e këna ashtu në vitin 2012 i ka skadu, ja këna ashtu në vitin 2014. Në vitin 2014, edhe njëherë ka lyp, dhe në vitin 2016, tash po lyp për herë tretë, pej 2016-ës në 2018-ën. E tash për me kriju një farë bindje që po punu më dhe na diçka, për 8 vjetë sa e egzistu në Kosovë, vetëm një rast serios e qelen. Këtë rastin e tjetërsimit të pronave, ku ka 100 miliona euro jënë manipulu. Tash shtrot pytja, mos të kishë qenë e u leksi, sa për prokurort e gjyqtarët e Kosovës.
a i kishin shti në burg këta 51 persona. Çka ta mërmeni aty? Unë menej që nuk e kanë guximin ende. Nuk e kemi kriju gjyqtarë dhe prokuror që tjenë guxim shumë, kryeministrin me këqyrë në sy, edhe mi thonë, zëtë kryeministr, të kena kap me një gabim. Edhe duhet me thonë përgjithësi. Pa kriju kësilloj drejtësie, nuk mundet mi qelë të sytë Kosova. E ne nuk e kemi qatë drejtësi. Duhet me pranu. Nuk e kemi. Pse nuk e kemi? Se kemi politikanë që janë bidrejtësi, edhe janë matë fëqëshëm se ligji. Edhe kemi politikanë cilët prokurorët dhe gjyqtarët jo friksohen. Gjumi nuk i merë të shpi apitutës. Apo guptëni? Kor kiti prokurorë që nuk e merë gjumi pejnatës pej politikanin, atë vend... Si do të pastrej vëzë vendosja këtë fenomen. Po tash, kjo është arsyeja, do të me bo reforma në drejtësi. Ky pushtet, a e dini jo që i shtyn në majat matë nalta të drejtësis njerës të cilët janë të kontrolun politikisht. Sa të drejtësi njerës të kryesor që i ki në për prokurori të shtetit, i ki njerës të shokët politikanve të pushtetit. Se të ka prokurori, shok, politikanin e korruptum, aty nuk ka kur gjë. Aty s'ka kur gjë. Prokurori politikanin e korruptum, do të me pas armik. Me donë ti i armiku jam. Edhe komet njek deri kur të nëzhu. Pak si prokuror gjyqtar, kanë vendet e zhvillume, vendet e prokurorit, si prokuror kanë shtetet e bashkumet Amerikës. Aje njek krimin e organizum edhe nuk tutet me këqyrën sy. Edhe keq shtetin e mobilizëm për me kop kriminelin. Do më thonë, kriminelit nuk do të mjë nëzohën ven i ven për drejtësis. Atëna, kriminelat valzojnë edhe pinë e qojnë e cakrujnë ka një gotë me prokurorët dhe me gjyqtarët. Kjo është fatkeci. Nuk mund në mencë kështu për po. Dhe sidomos rastin e Prizrenit edhe thënë kushtimisht edhe zështë e malit e dinë se është rast politik dhe gjykata apelit ka më shumë se një vjetë, a më bënë dy, që nuk e merë një vendim që li do qëftë aji. A më dëni se kjo betej që ka fillu edhe me qëtërshimin e pronave do të vazhdoj edhe me rastin e Prizrenit dhe mund të qaj Prizrenit një situatë kur do të mobilizohet për zjadhe të reja. Unë personalisht mendoj që gjyqësia ditash në Kosovë nuk e ka ndëshku pushtetin komunal në Prizren veç për një arsye. Po të thëmë personalisht që ka mendoj. Prizreni është bastioni për PDK-s. Mas Prishtinës, Prizreni është qyteti i dytë më i madh në Kosovë. Për Partinë Demokratike është vital Prizreni. Amo për mënyra të shka qeverisë, PDK-ja nuk është vitale për qytetarët e Prizrenit. Ama për Partinë Demokratike, humbja e Prizrenit do të ishte humbja e një bastionit për arsye se me përfundu edhe me të shpallë zgjedhjet me një dënim prej drejtësisë. Këtu do të ishte një farë kapitullimi për PDK-n. E do t'i hapte rrugë ardhjes në shprejhje të qeverisjeve matë mira për Prizrenin. Edhe onë mendoj që kjo ka qenë betej për jetë avdekje për Partinë Demokratike të Kosovës, që mi shrydzu gjitha ndikimet e veta që i ka në gjyqësi edhe në drejtësi, që drejtësia mos me ndëshku krejon e PDK-s në Prizren. Mendoj që është arsye politike, pse drejtësia nuk ka vepru deri tash. Dhe kjo është dëshpruse, pikluse është, që ka ndodhë me rastin e krijut komunal të PDK-s. A mund të mendohet për një blok opozitor këtu në Prizren mes partive opozitore duke i përjashtu këto dy partit të mëlla PDK-n dhe LDK-n? Po gjithësësi që është e mundshme kundër këti tandemi mu kriju një kundër balancë, një alternativë, e cila do të në cilën do të kishte shpresë krejt populli Prizrenit,
për mi dhonë fund një herë këtë qeverisjes, që shi ka dhonë fund disa Mustafës në Prishtinë, për shkak që në dëshpru njështë, edhe këtu ma vërmenja që egzisto një mundësi e tjilë. A që ma tepër që këtu pushtetin nuk ka shumë mundësi të mdoja me ble qytetartë, me ble votat, me të kushzu me sistemet punës, me një kushzim matë madhe kanë me shkolla, me drejtër të shkolla, me mësim dhënë se kështu me rovë. Mirë po, qëre, populli Prizrenit janë shumë, edhe janë të pavarër. Ata mujnë me ndëshku, me dashtë, mujnë me ndëshku sistemin e kështë për dhe kësë në Prizren. E kom qatë shpresë, e kom qatë optimizm që kjo mund të duhe. A mendojnë se po vjenë koha vetë vendosje, sepse ka të tjilë që mendojnë se të endë nuk është koha, a po mendojnë se... Shikoni, vetë vendosja, a din që ka përfatësën vetë vendosja? I përfatësën ato që ndoshta shumë qytetarë nuk i thujnë publikisht, po është vetë vendosja është aja që ka të flenë zemër. Shumë thjesht, është aja që ka të flenë zemër. A je për një drejtësi që ashtu, që është shpjegonë vetë vendosja, je. A je për një republikë matë fuqishme me sovranitet, që i thotë jo Sërbis, je. A je për një republikë e cila në fund nuk e maj pas pengesën më bashku dhe me Shqipnin, je. Dë më dhonë, jën edhe ato kompromiset ndërkomtare, nashta dikushtutet për ndërkomtarve, a mu vetë vendosja e që për të zemra, që të flenë zemra. Dhe unë menoj që do të vetë vendosja mu bo forca kërësore politikën në Kosovë, një ditë, pej ditësh. Nuk e di unë kur është ajo. Mirë po, se cili këmbë, unë menoj që më pushtet e ka vetë vendosja në vetë. Apo kuptoni? Se cili këmbë e ka ka një vetë vendosja, po që e më pushtet. Të na nuk është më pushtet, ende. Po du të mu bo më pushtet. Shumë herë prej Prizrenit, tjitha partive opozitore, ja kemi po për të modhë qytetarët e Prizrenit, që kanë ndoshtë të ndryshojnë gjendje njërë qëndër, pas ta të vinë në për qytetet. A do të mund ndoshtë të zgjidhe një formull tjetër, që duke filluar nga qytetet, të ndryshojnë gjendje dhe të shkoj në qëndër. Po pse jo, për shumë, vetëvendosja ka fitu krye qytetin e Kosovës, a e nuk është pak, është një farë arritje shumë e modhë. Në krye qytet tash me kalëzu një farë punet mirë, ti për shumë, që ka bo Shpend Ahmeti dhe vetëvendosja në Prishtinë? Në momentin e parë, e kanë konstatu krimin. I kanë qelë këtë letrat, kanë kalëzu që kanë gjithë, edhe e kanë që krimin e kanë që në drejtësi. Tash nuk janë më 70 dosje, tash janë 90. Se gjatë 2 viteve ato janë shtu, janë bërë 90. Tash, a e keni po që shtëjke LDK-ja në 2010-ën? Thëjke, në momentin e parë që ne do të vim në pushtet, kej dosje të shikut që ka vjedhë kena mi qitë. Që ka ndodhi? Pse në guxofti LDK-ja mi qitë dosje të shikut? Se u detyru, mi u bashku këty në dosjeve. Dë me thonë, qëka i bjen kjo? Kjo i bjen, sa tësh LDK-ja me PDK në pushtet? Na kur s'kena me ditë që ka ndodhë për një me? Kur nuk kena me ditë sa o vjedhë? Kur nuk kena me ditë sa tenderi ka shku me hajni? Kur s'kena me ditë? Pse? Se këta janë mbuloj një tjetërit. Edhe ato tendere kanë më metë në mbylluna me dry. Kur të vje lëvizjave të vendosje më pushtet, ko me qelë drynin, se vendosja nuk është e përfshime. Apo kuptoni, lëvizjave të vendosje nuk ka kur varë gjynovi aty. Këqëre që ka ndodhë në berit tash. Onërash. Pa ndodhë kjo nuk ka, nuk mujna me jetës për parë. A me ndërën se, sepse duke i marë shembul, edhe këto qeverisit drejtashme, duke sigur një pjesë të popullit e ka humbur besimin politikë dhe të politikanë. Apo arrini që edhe të kjo pjesë të deportani, sepse aja është një pjesë e rëndësishme e cila ndikon edhe në fitore në subjekte dhe politike. Unë nuk menoj që ndikon me hupë shpresën kërë. Të ki pushtetet që mundon mja hupë shpresën popullit, edhe arrin ka njëherë me qitë në dhëkrysh popullin, edhe arrin ka njëherë me qitë një pikpytje shumë të madhe mi kokën e vetë.
Amo kur nuk ka pushtete edhe matë këshijat në botë që mund me rënu shpresën e një kombit dherën fund. Për shambull, a dhe një që edhe kombi Sirian ka shpresë. Siria sot është e shkatrume dherën, jo mi tokë, po dherën nër tokë është e shkatrume. Sot nuk ka qytet Sirisi cili nuk është gërmavë. Gërmava dherën fund. Pluhën, gërmava, shkatrim edhe masakrave. Mirë po ai popull ende po lufton edhe po mendon që ka me fitu. Që kjo është populli, që kjo është kombi. E lene më kombi shqiptar. Kombi shqiptar që ka perspektivë shumë të madhe zhvillimit për menimin tem. Kombi shqiptar që është i bekum pe i Zotit. Se pej Brezovicës të maleve me bërë, mund është për dy orë më lëshu në durësin me plazh edhe më rëzit. Apo kupten? Kjo është kombi shqiptar, është i bekum pe i Zotit, ama është i malkum pe i politikanve. është i malkum pe i politikanve. E ta shvesh du të mja këthy në përputhje me qatë bekimin pe i Zotit, do të me këthy edhe politikën, edhe kombi shqiptar është majmise geografikisht, me relief, me potencial ekonomik, me resurse, është maj mirë se Zvicrave. Sot të mi thonë Zvicranve, a pindrojnë a venet, ta në nëshkrujnë. Me nere. Pej Brezovicës me burë, me skia, për dy orë me donë deti. Po këto, se cili kom kishë dosh me pas pozitën tonë. Se cili kom butë. Se dikush e ka ose plazhat, ose vishmolet me burë. A më na i kemi të dyat, a më vëtën. Që i kemi të gjitha. Kemi të gjitha, edhe njerës të kemi të mirë, populli shqiptar është i jashtë zakonshëm, është bujar, është besimtar, është optimist, është beson shumë, edhe është punëtor nëse te e ki sistemin e mirë. Pse po punojnë anë ka 12 orë në Zvicra, në Gjermonia, në Amerika. Dhe me shambull, në Kosovë po pina makjatë të nditën, pse ati është sistemi, ati e kam politikën rrugën e drejtë. Na do të me këthy politikën rrugën e drejtë, gjitha tjera të kemi. Unë jam shumë optimist jam. Edhe pse edhe vetë vendosja, po edhe pjesa tjetër opozitës nga pushtetit është akuzuar se dëshiron ta marrë pushtetin me dhunë, edhe pse gjithmonë janë kërkuar zgjedhje dhe pushtetin me votë lirë. Kur a është zbej kjo kërkes dhe a ka zgjedhje në Kosovë që për gjithë kjo shpresë të këthejt Zgjedhje në Kosovë sa ma shpejt, sa ma mirë. Për arsye se gjdo minut që më pushtet janë këta njerëz. Unë kur thamë këta njerëz, i menaj tre. Piramida në Kosovë e pushtetit i ka tri kënde. Përbëhet pe tri këndeve. Isa Mustafa, Kadri Veseli, Hashim Thaçi. Kjo është qeverisja në Kosovë. Sa ma shpejt me ikë, ma mirë. Shumë këllaj është me ditë. Dhe pastaj to pishkan të qytetari i Kosovë. A me ndani se do të reflektoj qytetari në zëdhe thashme kur do që ndodhin ato? Po i ma bërmenja që pak edhe o lodhë, edhe është koha që me në pas një ndryshim ma rënsur në Kosovë. Jo me pas qarkullim të figurave të njëjta që kena pas dheri tash. Te ki qarkullim këta vish posilën, ajo shifra e papunësis të 40% që ajo nuk pëllunë. Këty në milionat për shtohen, qka kena interes në mi majtë këta? Nuk pedi. Ma edhem. Zdrekonju, sa falmderit që ishën në shikusit. Ishte knaci me qenë Prizren, këtë qytet të jashtë zakonshëm. Falmderit. Shikus të ndërva ishte kjo biseda me shefin e grupit parlamentar të televizijës vetëvendosje në kuvendin në Kosovës, Zotëri Glauf Konjuf, së ndërri në emision në ashëm, mirë në beqin.